Mësimdhënësit nga të gjitha komunat e Kosovës do t'i nënshtrohen një vlerësimi, proces ky i cili sipas Ministrit të Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Shoqëri Bytyqi, është shumë i rëndësishëm për sistemin parauniverzitar në Kosovë. Qëllimi i madh të performancës mësimdhënësve, ashtu siç e kemi thënë vazhdimisht, qëllimin e vetëm, pra qëllimin kryesor ka që të ngritet cilësia në arsimin parauniverzitar në Kosovë, pra pjesa më e rëndësishme e sistemit arsimor. Si pas kësaj kornize, pra gjithë mësimdhënësit duhet të kenë një përgatitje të lartë se cilës lanë të cilë mësimdhënësit e paraqesin për nxënësve të tyre. Ministri Bytyqi bëri me dije se vlerësimi mësimdhënësve do të bëhet në 4 faza dhe se tashmë janë përzgjedhur shkollat e para dhe mësimdhënësit e parë që do t'i nënshtrohen këtij vlerësimi. Për këtë fazë është para parë që tjetë dikun rrëth 217 mësimdhënës parë të cilët do t'i nënshtrohen fazës e matës e performancës. Aja që ka duhet të kuptohet nga gjithë mësimdhënësit dhe nga gjithë aktorët tjerë përfshirë edukatë, pasi që ata do t'jenë pjesë ndihmëse e jona gjatë punës të cilët do t'a kryjnë, për matë e performancës do t'i ketë 4 komponente kryesore. Mësimdhënësit mund të vlerësohen në 4 grupe, që mund t'jetë një mësimdhënës i shkëlqyer për nga matë e performancës, mund t'jetë mësimdhënës i mirë, i kënaqshëm dhe i pakënaqshëm. Drejtori Inspektoriatit në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Defrim Gashi, tha se fillimisht vlerësimi do të bëhet nga drejtori i shkollës. Vetë vlerësimi e nënkupton ku i jepet të drejtë mësimdhënësit, pra secilit mësimdhënës të shpreh aftësitë e veta në harmoni me përgatitjet që ka. Dhe atë vetë vlerësim do të gjykoj drejtori i shkollës, nëse ato qëndrojnë apo nuk qëndrojnë, edhe me pastaj do të shkojnë tek inspektorati. Edhe Sindikata e Bashkuar e Arsimit, Shkencës dhe Kulturës e mbështet procesin e vlerësimit të performancës së mësimdhënësve nga Ministria e Arsimit, por është kundër testimit të njohurive të tyre me shkrim. Ne kemi thënë dhe besoj që përfundimisht është mbyllur çështja që mësimdhënësit e Kosovës nuk do të testohen me shkrim njohuritë e tyre, nga sa ata janë testuar në universitet dhe kanë diplomë. Sa i takon në vlerësimit performancës bashku edhe në Këshillin Shtetënor të licencimit, po edhe në takimet me ministrin Bytyqi e ka thënë se ne jemi që inspektorët profesional të shkojnë në përshkollat tona, të vizitojnë kolegët tanë dhe nga afër të shohin sa janë arritjet e tyre. Faza e parë e vlerësimit të performancës së mësimdhënësve do të përfundojë në vitin 2021, ndërkaq komunat e para që do t'i nënshtrohen procesit të vlerësimit do të jenë Prishtina, Mitrovica, Peja, Gjakova, Prizreni, Gjilani dhe Ferizaj.